Mirë, jemi rikthyer edhe me që na ka mbytur politika këto ditët e fundit, un them ne bëjmë shpesh në fakt çdo të prendë sidomos. Flasim për art. Flasim për gjëra të bukura, për art. Ku ka më bukur se sa të flasësh për art edhe ku ka më mirë se sa të flasësh me një aktore? Sigurisht që aktorët janë më të mirë të mundshëm. Njerëzit më të mirë që janë më të mirë. Po, sepse je vetë aktor, rrota fare këtë çështje. Jo, jo, jo. Mia Dasalia si më mëngjes. Si mëngjes, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesë. Kënaqësi e madhe. U zgjodha me vështirësi? Pak po, sepse kam dy ditë që jam në emisionet në ndryshme dhe më ka rënë të dyja ditë të qojmë shumë herët në gjumi edhe kjo më bënë që do jem good performance. Shpresojmë, shpresojmë, ti ishë sa më me, me që jemi këshu se po gatuaja dhe sy të kishim andejnë edhe, me ushimin si e ti? Është për të që titur se unë nuk ka dhuroj ushime, dhe me thënë, ha për t'i nuk i hamse, le ta themi kështu. Nuk jetoj për të ngrënë, ndryshe nga ty Elma. Po. Ti më jemi mirë. Ta thonë që dhe lajë, më pëlqen. Nuk e di se mbas një moshe të caktuar edhe ujë po të pish vendoset shëndet. Edhe kështu edhe bashkë aktivitete sportive. Edhe ajri më i motor na bëhet. Si dukesh, ti dukesh shumë në formë, kështu që merresh me palestër? Po, okay, është palestra. Gati një muaj e ca, dy muaj që jam palestër intensive për shkak edhe të rolit të xhinit. Sepse okay. Është një vajzë 14 vjeçare dhe unë atë kohë isha pak më shëndosh. Zgjidhja ishte sekret profesional. Kjo zgjidhja ishte që për një moment ta bëja lupse këtë. Gjatë gjithë kohës kjo hante sepse isha e kolme, okay. Dhe të justifikoja moshën pse kjo vajzë 14 vjeçare është kështu. Jemi duke folur. Rash... Po. Për projektin tani. Për projektin, po jo se është shpjegoj për shikuesit don pak. Po. Se në fakt vendosëm që të fokusohemi pak tek ty, pastaj tek shfaqja. Në fakt, kështu e kishim menduar. Po mirë. Se tham, meqenëse kemi një hadën këtu, ta shfrytëzojmë rastin edhe ta pyesim edhe për gjëra që janë personale. Po më fal, për një muaj ke humbur sa kilogram? Një muaj e 20 ditë kam humbur 5 kilogram. Goxha. Goxha. Goxha mirë, goxha mirë. Sakrificë madhe bënin, të madhe bëni ju aktorët. Tani, kohët e fundit një hadë ti je impenjuar shumë në pjesën e teatrit, më shumë se sa të filmit. Pse? Sepse unë nuk bëj filma vetë. Është zgjedhja regjizore të kenë ty në projekt ose jo, plus ti e di shumë mirë se si funksionon edhe zgjedhja e aktorëve në një projekt filmi. Është një rreth shumë i mbyllur që regjizori e ka idenë se kush i duhet dhe me atë kontakton. Kështu që është shumë e vështirë, plus që filmat në Shqipëri janë të pakt. Janë më pak projekte filmike se sa teatrore. Janë më pak sepse kosto është tepër më shumë më madhe se sa ç'mund të jetë kosto një teatri. Për ty është më mirë apo më keq që ke më shumë projekte teatrore se sa filmike? Ti e di shumë mirë që teatri ka emocionin live. Është një emocion i cili ti e përshkon aty për aty, atë e provon vetëm premierë të filmit, atë emocion të madh që ta jep teatri ditë për ditë. Megjithatë, filmi mbetet. Fatkeqësia jonë është që shfaqjet i bëjmë, nuk ka shfaqje repertori, i bëjmë për 18 shfaqje dhe ato mbyllen, e mbyllin ciklin e vet. Dhe ai që mbaron se filmi mbetet. Filmi mbetet është një projekt i cili e ke gjithë fitoj edhe çmime, mund të fitoj edhe çmime, mund të shkojë në festivale. Okej. Përpara se të vazhdojmë me Niadën, se kem shumë për të të pyetur dhe për të të ngacmuar, në thonjë sa. Them, e shikon që bëjmë gara ku të pyesi pari. Po, kemi shumë unë një herë, se u frymëzova dhe sot më gjest. Ndihemi një material, kemi përgatitur një material të shkurtër natyrisht, të përmbledhur për sa i përket karrierës tënde, biografi. E ndiejim. Nia Dasaliesi është një ndër aktoret e reja më të dashura për publikun. Me një karrierë të pasur, gëshetuar mes ekranit dhe teatrit, Niata ka ditur të mishërojë karakteret artistike që janë besuar nga regjizorët. E edukuar që e vogël nga prindrit me artin dhe të bukurën, rruga artistike e Nia Dasaliesit ishte e pashmangshme. Ka nisur shumë e vogël të merret me aktivitete artistike, derisa u fut në Akademinë e Arteve, ku u përball me role të vërteta dhe peshën e skenës e sfidat që ajo mbart. Ndërkohë që vitet kalonin, Niata filloi të bëhet një ndër aktoret më të kërkuara të tregut për shkak të interpretimit shumë konkret dhe cilëtërsisë si personazh. Pas eksperiencave në seriale televizive, filma të ndryshëm, projekte teatrore brenda dhe jashtë Shqipërisë, së fundmi, impenjimi i saj artistik është në shfaqjen e teatrit kombëtar Gusht, Portret familjar, krah një kaste të mrekullueshme aktorësh me regjinë Spirotunit. Niada, vazhdon të ish aktore e re. Tjetën. Se the pak më përpara me kalimin e moshës, po fal benefiteve të fizikut tim që ngjaje imët, unë do jem kam përshtypjen edhe kur shkoj 70 vjeç do jem prapë aktore. Po mirë, s'është keq kjo do të bëna aktore. Normalisht, po jam kurioze, sa vite tu bën në fakt që ku ke filluar, po themi rolin tënd të parë.
në 2008. Okej. Edhe jemi në 2019 gati 11. 11. 11. E mirë, gjithsesi erdhi. Dakord, po e re është prapë së prapë. Po, po, mirë. Do të thonë unë jam me vjetësh apo bëj 20 vjet punë tash në këtë profesion e kam. Tani, u tha pak në klip, në fakt dhe unë dua ta shpjegoj pak më holësisht. Ti nuk je rastësisht në art. Po. Pse? Është vërtet. Halla e mamet, e cila është Liza Borfi, ka qenë aktore e teatrit kombëtar, një nga themeluesit e teatrit kombëtar, bashkë me Beje Çelën e me shumë aktorë tjerë të vjetër. Si e vogël e kam ndjekur, edhe nuk e di, domethënë nuk është se e kam projektuar se është ai aktor do bëhem dhe unë aktore, por ndoshta geni thret, her pas herë edhe ti pa dashje shkon drejt rrugës saj, sepse ndoshta kupton që ajo është ajo gjëja që ty të pëlqen më shumë. Mund tjetë rastësi, mund tjetë energji, mund tjetë universi ka urdhëruar. Edhe përpjekje, se skutohet. Diskutohet, sakrifica pa fund, edhe pun pa fund, edhe përkushtim pa fund, net pa fund, pa gjumë, për të menduar për rolin dhe për të bërë ashtu si që duhet. Kështu që mendoj që janë të dyja bashkë, pak energjia, pak tashëgimia, pak... Po je rritur edhe një ambient familjar i rrethuar nga arti. Pa tjetër, edhe mami dhe babi janë piktor, po ashtu gjyshe dhe gjyshe. Të vishë shtia jote ka piktura kudo. Do të thënë, ka patur një lloj, le të themi, shtytje edhe nga familja, edhe një lloj nxitje. Babi ka qenë çik më të rregjur për sa i përket botës së artit, duke qenë se është edhe një çik natyrë më me këmbë tokë, edhe thoshte që në Shqipëri, sidomos në Shqipëri, është shumë vështirë të bësh art. Po. Sepse ose më saktë është vështirë të jetosh me art. Ata kanë marrë dhe titullin, thuhet aktorët politikë, domethënë. Po. Ti kanë dhënë jashtë lojën. Është vërtet. Si duket kthej ka para prir babai im, edhe nuk ka qenë plotësisht dakord. Se ne kemi pyetur shumë aktor, më fal që ndërpreva, po kemi mbetemi pak këtu tek aktorët politik. Shumë aktorë kemi pyetur për këtë pjesën e politikës. Po luajnë rolin shumë mirë. E luajnë rolin shumë mirë? Janë më të mirë politikanët sesa ju si aktor? Si aktor, po. Janë, a? Po, po. Sepse ata bëjnë aktorin mjetë, nëse ne bëjmë skenë. Vetëm në skenë. Shumë e bukur. Kjo është diferencë madhe, madje. Kjo është diferencë madhe. Okej, nuk po e zgjas më me politikën se një shqiptar. A, man, të lirë. Jo, ju ka ardhur majtë hundës politika. Pastaj duke njohur unë Niadën, e di bindit e saj politike, të cilat më pëlqejnë shumë. By the way, me qëra fjala, okej, aktor ka sa të duash në Shqipëri. Që do të thotë, Akademia e Arteve nxjerr pafundësisht aktor, pafundësisht. Domethënë nxjerr goxha aktor, por jo të gjithë ecin. Jo të gjithë janë suksesshëm. Çajin në jetën e artit, dua të di cila ka qenë shpata, po e them me metafor, shpata e cila ty të ka ndihmuar që të hapësh rrugën tënde në profesion. Vetëm puna. Vetëm puna, asgjë tjetër. Ne jemi bashkë, e di shumë mirë se sa përkushtuar jam. Shumë e drejtë. Jam unë ndaj punës dhe nuk mendoj që ka asnjë mundësi tjetër për të çarë. A mjafton vetëm puna? E vetmja mundësi është që ti mund të ngrihesh shumë shpejt me trampolin, mund të jesh. Po. Po e shpesa ngrihesh edhe mund të biesh, kështu që puna është ajo që ty nuk të dorëzon kur në atë që ti bën. Nëse ti je përkushtuar, nëse ti harxhon energji, nëse ti e bën vërtetësisht atë që, sigurisht që suksesi është i garantuar. Pastaj në Akademinë e Arteve ti e di më së miri që ka edhe njerëz që hynë rastësisht. Në sensin po bën shkollë, po bën shkollë të kamat matematikë. Për të mbaruar një shkollë. Dhe pastaj koha i seleksionon, është normal. Po ka mjaftuar shumë trek për të gjithë ju? Se siç e tha Albani, ka shumë aktorë. Në Shqipëri për një vend kaq të vogël si ne, në fakt ka shumë aktorë. Nëse ti jep në atë që bën, sigurisht ti vendin tënd e ke të rezervuar. Pastaj kushtet janë gjë tjetër sepse thash. Si janë kushtet? Okej. Okay. Më që jemi tek kjo gjëja tjetër, si janë kushtet për aktorët në Shqipëri? Kishte të drejtë babi që nuk jetohet me art? Ka të drejtë. Ka të drejtë. Domethënë un jam e fat sepse përveç pozicionit që un kam si aktore në teatrin kombëtar, kam pas dhe projekte tjera ekstra që kam mundur ta plotësoj anën time ekonomike, do me thëmë pa rënduar të prindrit. Kurse ka njerëz tjerë që jetoj me projekte dhe që të bësh një projekt në vit dhe të marrësh një x lek dhe ta mund ta përpjesosh atë në gjithë vitin është shumë e vështirë të ekzistosh. Do me thëmë nuk jetohet me rrogë aktori, shkurt mua beti. Shumë e vështirë, duhet të bësh dy punë. Do të bësh diçka. Okej. Okay. Tjetër. Tjetër, ekstra. Për fat të keq, po është folur, nuk e di, me që jemi të aktorët, edhe pak fare duhet të ngelemi, të mbetemi këtu. Është folur shumë shpesh, sidomos kur që çështja e teatrit kombëtar që duhet një status për aktorët, edhe duhet të ndryshuar ligji. Ti çfarë mendon për këtë? Statusin e aktorit. Absolutisht jam dakord. Sepse ai na bën neve të sillemi tamam pastaj si njerëz me vlerë këtij vendi dhe si ata që shpërndajnë kulturën në këtë vend. Duhet të ekzistojë patjetër statusi aktor. Se ti për momentin mendon që janë artistët të vlerësuar apo për shkak të mungesës së këtij statusi? Për shkak të mungesës së këtij ligji dhe këtij projekt ligji dhe këtij statusi, mendoj që nuk i jepet ajo që meriton. Rëndësia e duhur, vlera që kanë aktorët.
Ndani me pak tek rolet, sepse sigurisht ti je ndër ato vajza, ato aktore, që nuk mungojnë ofertat asnjëherë për role nga regjisorë të ndryshëm, producentë të ndryshëm. Dua të di se si seleksionon ti ato? Pra kush të tërheq më shumë? Kush janë bazat të cilat ti thua, okay, ky rol bën për mua? E para ti do lexosh skenarin, edhe nëse ty të pëlqen personazhi, do ta pranosh. Në të kundërt, nëse ti e shikon që ai personazh nuk ka gjë për të nxjerr, sigurisht edhe e refuzon. Po nëse të pëlqen personazhi dhe regjisori nuk është aq i mirë saç? Atëherë do ta marr riskun vet. Ashtu ë? Do ta pranosh, gjithsesi. Ta marr riskun vet për ta bërë rolin e mirë, sa më mirë tjetër mundshme. Okej. Po nëse s'ka lek. Po baza është po nëse s'ka lek. Është projekt. Tani kemi kaluar atë fazën që nëse nuk ka lek, hajtë ta bëj për kështu për miqësi, për miqësi, jo nuk pa lek. Okej. Sigurisht. Zgjo, duhet vazhdojmë tjetër. Megjithëse paguan taksa dhe ja, më kuptoni? Ka një klauzol, thashë, nëse roli është aq i bukur. Për shembull, do pranoja të bëja një film, qoftë edhe pa lek, nëse regjisori që ishte autori i filmit, regjisori i filmit, do ishte një njerëz që ka një background e për gjërë, ka një mundësi connection edhe me botën për te, lidhje jashtë. Me kinematografinë ndërkombëtare, le të themi. Ndërkombëtare, sigurisht që do bëja disa kalkulime dhe do thosha po, ja vlen bëhet ky rol, qoftë edhe pa lek. Në të kundërt jo, se nuk ka kuptim. Nuk ka kuptim, domethënë se është një absurditet tepër i madh. Ti kur e çon një projekt, qoftë në qendër, qoftë diku, ti bën një bordero dhe thua, rolet janë këto, pam, pagesat janë këto, Po. Tani vjet tek ty dhe thotë unë s'kam lek. Paktën atë. Ndodh kjo që të vinë regjisor dhe thonë s'kam lek. Ciklikisht, për shembull pra në filma ndodh që nëse hapet një bisedë, se mungon dhe fakti i menaxherëve këtu, se unë kam këtë pjesën e bisedës për çështje pagesash, e kam të merr. Nëse do ishte një menaxher i cili do merri drejt për drejt, unë më duhet të merrja vetëm anën artistike të gjithë, dhe kjo do ishte vlerë shumë e madhe për mua, se do isha e fokusuar 100% tek gjëja. Shumë drejt. Tu nuk ka menaxher dhe ti duhet ta bësh dealerin me vetë me regjisorin ose me producentin. Okay. Dhe në çdo momentin e parë që ulesh, fjalia e parë, slogani është nuk kemi shumë lek. Dhe pastaj vazhdon tjerë. Pastaj edhe ti përgjigje, okay, miru pafshim. Kështu që nuk funksionojnë shumë gjëra, më duhet ta kuptoj. Jam në fat që jam këtë profesion sepse është ajo që dua. Absolutisht. Nuk funksionojnë shumë gjëra në botën e kinematografisë dhe artit në përgjithësi në Shqipëri. Në përgjithësi. Më pëlqeu kjo sepse shikoj çka kuptova unë nga pjesa e Eniadës, që është totalisht e sinqertë sepse unë e di këtë gjë, që është e sinqertë totalisht për të çfarë po tha, që fondet merren, po nuk përdoren për ato që merren. Jo, këtë doja ta pyesë, realisht nuk ka financime realisht apo bëhen kështu? Po tani tarifat dhe janë ulur në fakt. Tarifat e aktorëve. Tarifat e aktorëve dhe tarifat e financimeve. Okej. Janë ulur, megjithatë ka vend për gjithë. Po nëse se do bëjmë rrugët etj, unazrat, e prandaj ulen. Gjithsesi, ndalemi diku tjetër tani. Po, se më ngacmoi një foto mua. Më ngacmoi një foto, po shihe fotot e mbulimit, domethënë që të roleve të ndryshme, por pash dhe një foto. Tani më duket mos gabohem, përveç artit, kinematografisë, domethënë teatrit edhe filmit, ti ke edhe një tjetër pasion, je një balerin shumë e mirë me sa di unë. A i ka që një projekt në një televizion tjetër? Më i lere projektin, të ti ke qeftë kërcesh. Po, pa tjetër. Je njëri që ke pak. Pa tjetër, pa tjetër. Pak balerine. Do me thënë, fillimisht si e vogël, shikoja gjithmonë të të vëshëja, e qënë liqeni mjelmave. Po. Dhe ëndra ime ishte të tisha ajo mjelma, si fëmijë. Dhe sigurisht kjo pastaj më ka bërë që edhe të lëvrojë zhanërit ndryshme të kërcimit, qoftë latine, qoftë Të gjitha kërcim popullore, të gjitha, sepse ndoshta është veshë ritmik i cili është i zhvilluar, dhe kjo më ndihmon qoftë edhe për profesionin e aktores, që të ka... Mos gabohem është, apo jo, është një foto, okej, mendova mos ishte nga pjesë nga kërcimet, okej. Sa foto të Eniadës? Do ishe bërë balerinë nëse do ishe bërë aktore? E mendon? E kem... Në një moment e kem menduar? Jo, jam e knashur me të zjedhje. Ja, të kete Dancing with the Stars. Ka qenë eksperiencë e bukur? E vështirë, sepse për një amatore të arritë kërcej me një balerin profesionist, është pak e vështirë. Okay. Me gjitha të, eksperiencë e bukur. Çfarë mban më nga vitet akademisë, përveç me e? Ty që ke qenë shumë e dobët. Pa një herë ka qenë, po. Çfarë realisht, çfarë mban më? Sigurisht me detaje të stacionuara nuk kam ngjarje shumë të forta, ama mbaj mend gjithë atmosferën që ne kemi kaluar me njëri tjetrin. Mbaj mend pedagogët e mi, të cilët jam e fat që i kam pasur, si Niko Kanxherën ashtu edhe Timo Flokon, i kam parë si dy anë të një medalje, të cilët plotësojnë njëri tjetrin, sepse ti e di që secili ka mënyrën e vet për të çuar te roli.
Mbaj mend House of Arts. Aty ku ne kërcenim mbas një mbrëmje të lodhshme. Un jam i martuar, tashmë mos i thuaj të tëra. Po, mirë, s'ka gjë. Kështu shkurton çojim. Vetë të kënaqem që ti ditë që ta palarash. Që ke bër kurs atëherë dhe mund t'i praktikosh tani. Është vërtet, është vërtet. Tani bëjmë kurse. Japim kurse kërcimi për vajza të vogla. Vajza të vogla. Me po pa pse vëndyshim, po. Po mendoja përveç vajzave të vogla, flasim pak për vajzat e bukura. Edhe rikthehemi edhe një herë situatës kështu në të teatrit edhe të aktorëve në Shqipëri. O, do shohi gjëra negative në teatrin? Jo, absolutisht, po me që jam pak feministe, duhet të kapim edhe këtë pjesën tjetër. Mendon që sot ka hapësira më shumë vetëm për vajzat e bukura? E kam fjalën, qoftë në film, qoftë në teatr. Ja, jo, nuk e mendoj këtë. Sepse në radhë parë duhet jesh aktore. Mendoj që bukuria është një lloj aseti, një lloj asteti që ti e ke a priori. Po pastaj nëse ti nuk je talentuar, nëse ti nuk punon, nëse ti nuk arrin të bësh gjëra siç duhet, sigurisht ajo të kthehet në antivlerë. Sepse do të shohim pastaj si vajzën thjesht të bukur që nuk di të bëj asgjë, po manikin. Dhe kuptohet që kjo çështja e manikinit kalon me vite. Ti nuk mund të jesh gjithmonë aq të rejse, aq atraktive, aq nuk e di e po, bukur. Po nuk patë talentin. Po nuk patë atë gjën që ty të karakterizon dhe të bën që ti të jesh ajo që je në vendin e dur, në kohën e dur, sigurisht që shumë shpejt bukuria bie poshtë edhe është një... Mirë. Jo, pa se të kemi shfaqje, pa se të kemi shfaqje, edhe diçka tjetër. Unë ne e tham në mëngjes, në fakt ishte një kuriozitet interesant. Në çdo mëngjes mundohemi të përcjellim disa kuriozitete pikante. Nuk e di do më ndihmoj regjia apo jo, e kam fjalën për çmimet e Oscar. Nuk e di e ke parë, ka një ndryshim të statujave ja tek i kemi. Për herë të parë të frymzuara nga Lady Gaga dhe dy aktorë të tjera që kanë marrë Oscar. Nuk ka marrë Lady Gaga akoma Oscar, pretendohet. Pretendohet, më fal, është kandidate. Është janë transformuar, le të themi, statuja dhe tashmë është Oscar. E kanë quajtur kështu Oscar, pra, për femrat. Dhe vetëm 10% e fituesve të çmimeve Oscar kanë qenë gra, po këtë vit është shumë interesante se shumica kandidateve janë gra. Tani kur kanë ata probleme gjinore, mos më thuaj që këtu nuk kanë në Shqipëri probleme gjinore. Flas për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo pyetja ime është këtu, sa të diskriminuara janë grat aktore, vajzat aktore? Diskriminuara në sensin për shembull më pak të favorizuara, më pak të paguara? Këtë duat kuptojmë, si është situata? Çfarë ke ndjerë ti, çfarë ke kuptuar ti? Kjo vjen ndoshta edhe nga bërësia që ka vetë femra, në sensin në raport edhe me pagesat edhe me komportimin edhe gjitha tjerat. Unë nuk e kam ndjerë këtë gjë. Nuk e kam ndjerë sepse ndoshta nuk jam shitur si e tillë që ta ndjej pastaj atë shfrytëzimin që ka që nga ana tjetër. Se kam ndjerë, jam e fat, ndoshta ka qenë menaxhimi im i situatave, ndoshta po nuk e kam ndjerë faktin që të kem qenë presionuar. Kuptohet, në fillimet e mia po. Në fillimet e mia ka pas situata të tilla që jam ndjerë e timitizuar, e trëmbur, e ndoshta dhe në thonjza e presionuar. Mm-hmm. Por është çështje njëje kam përshtypjen. Fillimisht sa të kuptojnë se kush je dhe pastaj çdo gjë stopohet. Dhe ti e vendos limitin ku do ti të qëndrosh dhe mos kalohet ajo hapësirë që ti e ke e quan tëndën. Dhe ti e ke vendosur këtë limit, nuk e ndjen ndonjëherë asnjë lloj presioni, asnjë lloj nuk ndihem në të tilla situata. Okej, okay, mirë. Për pas të ndjekim një klip i cili do na flasë pak për shfaqjen gusht portret familjar, ku do martohesh ti tash se po na han këmbët për ballën, dhe ti e ke thënë ke stërthën. Tu desha të majo ka thënë që s'do martohen. Po, bra, nuk e di pse mbyzin. Bën gjithmonë pyetje. Shqiptarët çu na ardhi se din. Në asaj përgjigje që unë kam dhënë. Vazhdon të mendosh që s'do të martohesh. Po jo, nuk është se e programoj un faktin kur do martohem, si do martohem, me kë do martohem. Nëse ajo lind, ajo do bëhet, nëse nuk lind, nuk ka të bëhet. Jo, mund të jesh njëri që je kundër martesës, por shumë ka disa që janë. Jo, martesës jo, sepse un kam një model shumë të mirë familjar me prindërve të mi, që un i shoh ata si dy njerëz që duan shumë njëri tjetrin, që respektojnë njëri tjetrin dhe nuk ka se si tek un transmetoj një gjë që tisha kundër martesës. Ndoshta po të kishte problematika me prindërve të mi ose me të afërmet mi që un i kisha tjetuar as shumë fort do ta shihem pak me skepticizëm martesën. Në këtë rast ka modeli më të mirë dhe sigurisht që mendoj gjithë motivi i njerëzimit është që të krijojmë pasardhës. Familje, po, patjetër. Dhe ajo është kryesorja. Dhe ti je doktor. Patjetër që e dua. Po se kush, se si, se s'ka rëndësi. Jo, mirë, mirë, jo. Ishte portalet realisht prandaj bora. Prisin e kanë gjetur ka mallun sepse shpesh herë mediat i trajtojnë gjërat. Portalet. Se tu e kështu, tani edhe ne do bëjmë lajme pas si në misës. Sigurisht, pra e kuptoj. Edhe këtu bëhet ai dealeri që mos dhe shpeshherë nuk merrem me kur më jepet mundësia dhe më bëhet një pyetje si kjo, e sqaroj atë që ka ndodhur më përpara, por nuk rrit merrem sepse mendoj që edhe ajo është një punë.
pavarësisht se mund të cënoj në thonjza një personazh, është një punë e cila Po po patjetër, po gjithmonë referuar asaj që do thuash ti. Princin e ke gjetur, martesa kismet Zotit. Princin e ke gjetur? Jo. Okej. Dakor. Shkojmë në gusht, jo në gusht si kohë. Shkojmë tek shfaqja gusht portret familjar. Gusht portret familjar në shkurt mars. Në shkurt mars. Ndjekim pak një insert i cili na bën pak me dije për këtë shfaqje, pastaj rikthehemi në minutat e fundit të intervistës për ta përfolur pak këtë shfaqje dhe këtë rol që Niada luan aty. Drama Gusht, portret familjar, vepra më e rëndësishme e autorit Tracy Letts, është premiera e parë për publikun e teatrit kombëtar për këtë vit. Me Regina Spiroduni, vepra sjell në role një kast aktorësh fantastik: Merita Xhani, Luli Bitri, Eva Halikaj, Dritan Boriqi, Flaura Kureta, Elia Zaharia, Ligora Qeriza, Neritan Liçaj, Muzaffer Zifla, Niada Asaliasi, Margent Çaushi, Doriana Çaushi. Janë aktorët që regjizori Duni i ka besuar personazhet e veprës që ka filluar të shfaqet për publikun në skenën e Art Turbina. Gusht portret familjar është kurorzuar me çmimin prestigjioz Pulitzer dhe është cilësuar si drama e re më e pëlqyer në Broadway në vite. Kjo vepër u vu në skenë në vitin 2007 nga trupa e famshme teatrore Steppenwolf Theater me qendër në Chicago. Drama nis me një humbje, por familja ka degraduar. Gusht portret familjar është historia e familjes Weston, që ka probleme të thella, të cilat shfaqen me tërfuqinë e tyre kur pjesëtarët e saj mblidhen në shtëpinë e tyre në Oklahoma, ku patriarku i familjes, Beverly Weston, ka humbur. Gruaja e tij, Violeta, është një egoiste, manipuluese dhe e varur nga droga. Ajo përdor dhunë psikologjike dhe i torturon tre vajzat e saj. Drama konsiderohet komedi e zezë pasi vepra përshkohet nga humori. Përveç çmimit Pulitzer në vitin 2008, autori Tracy Letts është vlerësuar dhe me çmime të tjera. Autori shkroi dhe skenarin e filmit me të njëjtin titull me aktorët e shjuara si Meryl Streep dhe Julia Roberts. Të dy aktorët u nominuan për çmimet Oscar. U zhvendosëm të shfaqja, po mbetemi prapë te thelbi që i asaj që folëm pak më parë, familja, se është një dramë që flet për problemet e familjes. Tani pyetja ime është më shumë edhe kuriozitet personal. Është një shfaqje amerikane, është një autor amerikan që flet në një farë mënyrë, jo, dua të them për familjen dhe problemet e familjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë gjejmë ne aty? Ne që do vimë ta shohim dhe duam të vimë ta shohim. Konkretisht. Cilësohet marrëdhënia nën-bi. Okay. Nëse një prind nuk i transmeton fëmijës modelin e mirë, sigurisht fëmia është i pasqyr. Është pasqyr e prindërit, kështu që do shkojnë në degradim gjithas. 2. Ka të bëjë tradhit, që është një temë po që e ka po aq universale, aq universale sa në kohët e sotshme, sidomos edhe në Shqipëri, për të gjithë botës, janë shtuar shumë raste të divorcit edhe po mbeten fëmijë të rrugëve. 3. Është prona. Që prapë është aktuale. Që është prapë aktuale, sidomos në Shqipëri, me gjithë problematikën. Gjithë përfshirëse, pavarësisht se autori është amerikan. Janë probleme njësoj me ato që përjetojnë familjet shqiptare. Janë universale, do të thënë çdo kush do ta gjejë veten, mos tek nëna, tek bija, tek vajza, problemet me drogën. Personazhi im ka probleme me drogën. Adoleshentët sot në adoleshente që ke probleme me drogën. Okej. Në shkollat, sidomos në gjimnaze, po, është vërtet. Është po konsumojnë ashash pafund, bar, gjitha substancat narkotike. Kështu që është gjithë përfshirëse, nuk i takon vetëm Amerikës si problematik. Është e shtrirë në gjithë botën dhe prandaj quhet një nga veprat më të mira nga të kohëve moderne, sepse është shkuar në 2007, sepse i flet aktualisht problematikave rrënjësore që ka shoqëria globale. Fal vetëm një detaj të vogël, shumë shkurt, përmend adoleshentët që kanë probleme me drogën dhe këtë e dim, por ama nuk është diçka që raportohet ashtu siç duhet edhe shumë pak fakte ka. Për shkak të rolit, mos më thuaj që është dashur të flasësh me adoleshentët, të komunikosh me ta. Edhe është një gjë që e di apo është diçka që e ke dëgjuar? Jo, në këtë rast më është dashur të shikoj filma që kanë të bëjnë me adoleshentët, okay. etj, por jo pjesë nga shfaqja, okay. Sepse kam dashur që krijimi i personazhit të jetë 100% i imi. Mm-hmm. Nuk kam dashur të ndikohem nga asnjë lloj vënje. Madje unë nuk kam parë as filmin me Julia Roberts edhe Meryl Streep, okay. Sepse nuk kam dashur të ndikohem absolutisht për sa i përket krijimit të personazhit. Okej. Okay. Mirë. Tani e fundit fare. Kur është shfaqja? Kur nis?
ka nisur, po kur do jetë? Premiera ka qenë javës që kaloi, vazhdon deri me datën 10 mars nga India në të diel në orën 19. Tek Art Turbina Sallamada. Sallamada ka qenë vendi. Shumë suksese dhe faleminderit shumë. Faleminderit juve edhe për provën që i bëni teatrit. Më kënaqësi shumë madhe. Me sa mundemi, me që kemi aktorë të dielin këtu. Më aq takat sa kemi. Ja, dashur, faleminderit. Kënaqësi që kishim. Ikim publicitet. Publicitet më herë.